Në natën e madhe të kadrit, u hap gjamiet Tulipan për të qenë në dispozicion të besimtarve të ejten në ditën e bajramit. Qendra Islame Shqiptare Tulipan do të shërbej Shqiptarve të Zvicrës. Donatorët kontribuan me rreth 4 milion euro për ndërtimin në saj, por edhe duke punuar vullnetarisht rreth 13.500 orë. Në këto objekt në qytetin Renach, në kantonin Argau, gjamisi është shtuar edhe qerë dhe përfëmi, bibliotek, qender kulturore, restorant, zyra dhe parking në në toksor. Tulipani është gjamija vetë me shqiptare në rëthin, ndërsa imam do të jetë Halil Ademi. Bashkësia Islame Shqiptare do të jetë pronare dhe mbiqqyrëse e qendrës.